dhe kur zemrat të rënkojë si traktori vjetër, dhe tym të shpërndaj nga do, dhimi zinxhirë është ti do kesh pa tjetër, po ti mbahu fort, mos u dorëzo. Edhe kur këmbët të rëndohen por si shkëmbi, edhe një hap të mos hedhësh dot më si njeri, edhe kur gjerën në shpirt dhimbja të dhëmbi, ti mos u dorëzo përsëri. Edhe kur mesin të ta shtrëngojnë gjerprind, edhe të të kafshojnë e helmojnë nga do, edhe kur trupi të të ndizet si të ngjinë, ti prap mbau, mos u dorëzo. Edhe kur koka të të gjëmoj si tërmeti, si milionat djaj të mbledhur nga do, si kur nga gjithë shka të të mbetet vetëm skeleti, mbau fort, mos u dorëzo. Kur t'i apësh dhe frymën e fundit, e veç një grim ajrit këtë ngelur në mushkëri, ti mos u jep prej lodhjes dhe prej mundit, edhe mos u dorëzo për sëri. Edhe kur të të fusin trupin në tabut, edhe të të mbulojnë paq me vetë zi, ti prap po e vdekjes që më hajnë mutë, mos u jep. Ktheu për sëri.